Mirëmëngjes sërish, jemi drejt për drejt në ABC në mëngjesit edhe në këtë të martë datës 18 maj 2021. Ora shënon 7:44 minuta në Shqipëri, por do të jetë 2:44 minuta në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur kemi një lidhje të drejt për drejt me zotin Ermal Frashëri, lektor në Universitetin e Harvardit. Mirëmëngjes i dashur, mirë se erdhe në ABC në mëngjesit dhe të kërkojmë ndjesit, kemi lënë pa gjumë dhe në këtë orë. Mirëmëngjes. Ndoshta mund të qëlloj që ti vendosim bashk fatet e Shqipërisë. Mirëmëngjes, namash. Kësi që jam, ndoshta këtu është dypa një qerek. Dypa një qerek, pra e një soj. Dypa një qerek, jo trepa një qerek, pra të kemi ngrën një orë më tepër. Kam lexuar një shënim tuaj në lidhje me të mirënjohurën në rishkrim të historisë që është marrë nga Akademia e Shkencave. Ka bërë shumë përshtypje shkrimi dhe kënd vështrimi mbi të gjitha, sepse ju thoni që historia rishkruhet për ditë, po jo me urdhër. Fiks. Shë, unë them këtë, domthonë, ajo që më bëri përshtypje, kur mora vesh për iniciativën që ka marrë Akademia e Shkencave, është që më dukë si një version nga to që të historisë që bëjë gjatë kohës diktaturës, pra që një institucion shtetëror projektonte ose dilte me një version zyrtar të historisë. Edhe aty është problemi. Domthonë problemi nuk është që pse një kërkues shkencor ose një grup autorësh do të duan të bëjnë një projekt, domethënë për një punim historik. Problemi aty qëndron kur një punim që është në vetvete kërkues ose shkencor i vjet një vulë institucionale nga institucion shtetëror. E së mos kur bëhet fjalë për punime historike, e së mos në kontekstin e vendit tonë, ku ne kemi një problem ose, me qasjen e kaluarës, dalja këtyre institucioneve shtetërore me versione zyrtare ose me versione që projektohen si zyrtare të historisë është problem në vetvete. Do të thonë kjo është në radhë parë. Pastaj, kur shikon edhe mënyra si është organizuar puna, edhe kryesisht mënyra si është ngritur grupi punës që synohet ose mësa që sunon të merë në këtë punim shkencor, atëherë prapë lë shumë vënd për paragjykime edhe i zbe autenticitetin ose vlerën një punimi shkencor që mund dali. Këtu e keni fjallën për profesor Pascal Milon apo Pëllum Gjufin të cilët historianë cilët kanë dhe një të shkuar politike? Po, fiks. Shko, në thosha këshu që janë dy persona ty që janë më tepër një në opinionin publik shqiptar si politikan, sësa si historian. Edhe Zotit Gjufi, edhe Zotit Milo, në këto 30 vite dhe fundit, kanë qënë në rolin e politikanit, jo në rolin e historianit. Pra dhe vështrimi të tyre është një gjurosën nga, letemi, nga pikpamja politike ose ideologike që ta kanë shprehur për ngjarje të caktuar. Kjo është padyshim e vërtet, sepse historiani në përgjithësi mban një qëndrim, apo jo? Nuk është se historiani është një qënje e qashtër ose thjesht një kronikan, si që ka qënë dikur në periullat e lashta ose të mjesjetës. Sot mba në një qëndrim, dhe këtë nuk e bën vetëm në Shqipëri. Ka një qëndrim të qartë të Zotit Pëllum Gjufi, po dhe të Zotit Pascal Milo për periullat caktuara historike të Shqipërisë. Me gjithë të pak të më flasë për Zotin Pëllum Gjufi në këtë rast, kontributit ti si historian është shumë i madhë sa kontributit ti si politikan. Që ajo varet si e shikon. Unë do thosha këshu që për do 30 vitet, të dy janë shprehur politikisht për ngjarje që ta marrin përsi për të shkruen me këtë punim që synojnë të bëjnë nën autoritetin Akademisë Shkencave. Edhe kjo, si bëmi punimit, kjo për kundrazi, jeti një gjyrim politik punimit, edhe bën jo shumë të besushëm. Edhe kjo është edhe vetë, do më letemi nga i mëkati original i punimit. Jo, historia është një shkencë, për fatë keqë jo një shkencë eksakte. Dhe shpesherë vetë historianët, por dhe njerëzit të cilët janë lexues të historisë, abuzojnë me të duke futur publikun në hulli të rrezikshme dhe ndoshta nga njerë edhe mendje shkurtra. Unë për i referohem Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shembull që për para një viti ndodhi ajo ngjarje që ndodhi me vrasjen e një afroamerikani nga një policë i bardhë dhe ju sulën gjithë korifejve dhe etërve të Shteteve të Bashkuara sepse i akuzonin për racizëm.
në Shqipëri ka ndodhur keq kuptime të kësaj natyre pafund. Për shembull, ne jemi rreziki vetmi popull në Europë që nuk e dim akoma kur jemi çliruar. Ca 28, ca 29, ca thon vendosim 17-ën që të bijem rahat e kështu me radhë. Dhe ky grup të paktën ka thënë që këtë debat do ta mbyllim njëherë mirë. E kuptoj. Kështu, prapë edhe, domethënë, kjo është ato raste që shpret përsëri natyra politike e çështjes. Domethënë, tema si çlirimi i vendit, ajo është një temë që është më tepër konvencion politik sesa një ngjarje historike. Sepse domethënë, fillojmë që nga përkufizimi, unë jam dhe profesor jurist edhe i kam edhe pëlqen për gjërat që flasin të jenë gjërat të saktë e precize. Domethënë, me çliri çfarë kuptohet? Asri se ka bërë një pyetje të tillë të mirë fill. Domethënë, çfarë kupton çlirimi i vendit? A kupton çlirimi i vendit largimin e themi ushtarit të huaj të fundit nga territori shqiptar? A në kupton çlirimi i vendit shkrepën e fundit të pushkës apo marrë në kontroll të territorit? Çfarë kupton çlirim? Domethënë, debati fillon që nga përkufizimi i vetë termit për cilin domethënë palët duan të gjejnë një dakordsi apo të arrinë një konkluzion që pretendojnë të jetë një konkluzion i bazuar në fakte. Pra, kur s'ka një përkufizim për termin që përdoret, si mund të pretendosh që të arrish në të japësh një version faktik për të? Do më nëzdim akoma se për çfarë po flasim. E, kuptoj, do më thënë, ju keni një koncept krejtësisht kontemporan të kësaj ngjarje të madhe. Por, unë e kisha edhe për, jo vetëm për çlirimin, por për Shqipërinë moderne, historinë e Shqipërisë moderne. Në çdo fazë të kësaj historie, ne kemi një debat mes vetit. Madje duke filluar që nga themelimi i shtetit, me Ismail Qemalin, me qëndrimin që kemi mbajtur gjatë luftës parë botërore, ka një paradoks për shembull, që shpallim pavarësinë në 1912-ën, por në rastin e rrethimit të Shkodrës, e njëjta qeveria autorizon garnizonin turk që truaj Shkodrën. Pra ne ishim pavarur nga Turqia dhe autorizojmë ata. Pra janë 1001 gjëra, roli e sat pashtoptanit, domthonë roli i Amedzogut, roli i Fanolit. Pra pa arritur akoma luftën e dytë botërore kemi një hall të madh. Po mos flasim pastaj për krimin e Partisë Komuniste, grupeve komuniste, kush e bëri pari Shkodra, Korça, ku e diun se çfarë. Domthonë janë të gjitha këto dhe ndoshta duhet rishkruar kjo gjë. Domthonë duhet një sy më i freskët. Është pikërisht ashtu, domthonë duhet një sy i freskët. Edhe kjo vjen kryesisht nga studios apo nga shkencëtarë që nuk ka një lidhje aq të fortë ideologjike mesë atë që çfarë ka kaluar më para. Domthonë ju ata të fare mirë ose përshkruar konfuzionin që del në kontekstin e luftës, edhe kjo për historianë ose persona që thjesht lexojnë libra historik për luftën është më së qartë. Është një term që përdoret shpesh në teatrat e luftës, që është termi mjegulla e luftës. Gjë që domthonë i referohet asaj lloj situate kur bëhet shumë e vështirë për pjesëmarrësit në një ngjarje të caktuar të japmi le të themi një përshkrim holistike apo të plota për të ngjarjen që zhvillohet. Sidomos në situata ku janë ku është luftë, ndonëse ka të mërsi shumë presion nga të gjithë anët, është shumë vështirë që dalësh me një version përfundimtar se të asaj që çfarë ka ndodhur. Në rastin e historisë së Shqipërisë, për fat keq, ka qenë një histori që është në pjesën më të madhe të saj është shkruar nga prizmi ideologjik. Dhe kjo i ka bërë dëm. Edhe dëmi këtu është shprehet në formimin e njerëzve, sidomos në formimin e atyre njerëzve që ja marrin me historinë. Po shikosh një pjesë të mirë të figurave që merren me historinë në Shqipëri janë kryesisht persona që janë formuar gjatë regjimit komunist. Dhe kjo e ka bërë të vështirë që një qasje më të distancuar, më pak ideologjike ndaj historisë edhe ose më saktë ndaj interpretimit të fakteve. Edhe kjo bën edhe pjesë të problemit. E, tani këta nuk i shpikim dot, po të paktën mund të themi që zoti profesor Gjufi për shembull është i formuar në Sapienca. Domethënë është nga të paktët student kohës tij që ka studiuar në Itali dhe ka studiuar për histori. Megjithatë ka dhe shkencëtarë të Kosovës, janë përfshirë në këtë në këtë ftesë të akademisë, ju vini re që nuk ka historian të diasporës.
dhe këtu nuk e keni fjalën për veten, besoj do. Jo. Jo, do të thonë, ai që të bën përshtypje është që kur bëhet fjalë për projekte të mëdha, edhe për vite që kanë një, le të themi, një dimension kombëtar. Aty është mos projekte që nisin nga institucionet shtetërore, këtu është mirë që dhe mënyrë se si organizohet një punë e tillë të vjetë që edhe në më tepër në skrutinitet, në sensin që duhet parë që si është ndërtuar grupi punës në mënyrë që të kryhet besueshmëria pastaj për produktin që ata do nxjerrin. Dhe këtu ajo që vjet tre, do më thonë, do ju e thatë fare mirë nga në grupin punës me sa kemi parë edhe nga shtypi, ka shkencëtar nga Kosova, ka shkencëtar që janë trinë, do në Shqipëri, po të paktën unë nuk kam parë një thirrje që të kemi bërë akademia ndaj studiuesve shqiptarë që janë në botë, dhe për këtë do të them që janë rreth dy gjenerata studiuesve shkencësor shqiptar në botë që janë të mirë formuar edhe që mendoj mund të kenë dëshirën e pjesëmarrjes në një grup pune për shkrimin e një historie për Shqipëri ose për shqiptarë. Unë një gjithë të tyllë se kam pare, dhe kjo është, edhe në një postim që kam bërë, kam që edhe këtë si pjesë të problemit. Zoti Prashe, ju mendoni se pas botimi që mund t'i bëhet këtiri shkrimit të historisë, testi vërtet do t'jetë ai i përballjes me realitetin, do më thënë në momente që botohet, momente që do t'kenë akses qytetarët, se si ai do t'pritet? Po, pa tjetër. Qo, është ndodhë rëndon që një punim shkencor që të ketë validit, do më të ketë legitimitet edhe të ketë autoritet, aty jetë autoritetet e merë nga përbalja me realitetin, do më pra nga përbalja me ledzusin, rrath par, edhe nga përbalja me kërkusit shkencor të tjerë, do më të fushës. Do më që sa më shumë ata ti referohen këti loj punimi, apo sa më shumë të apërdorin atë, aq më shumë vlera, aq më shumë legitimitet dhe autoritet një punimi të tillë merë. Ajo që unë kam vërë, zakonisht edhe nuk është diçka që dohën që është e re, është që kërësisht punimet të tila, dohën që marrin vullën institucionale, për edhe mundohen ose me mendohen që duke marrë vullën institucionale, marrin dhe autoritetin. Kur në fakt, vullën institucionale i zbe vlerën punimin shkencorë. Dohën punimin shkencorë është në fundë të fundit është një shprehje e mendimit pa varur të kërkuzve shkencorë. Pra asë mund tjetë, vetemi një mendim institucional. Asë të projektohet si si tjilë. Pra, së mund të pretendosh që në fillim, do më që pa e botuar edhe pa bërë këtë përballje me realitetin, që ky punim do jetë një punim reference, do jetë punim që do më gjithë institucionet e tjera dhe i referohen, apo shkencëtarët e tjera dhe i referohen, do më jam pretendimi që jam të pa vlera. Për ka dhe diçka shumë interesantë, sepse në duhet një tekst për të mësuar në shkollë. Dhe tekstet që kemi sot lënë shumë për dëshiruar, veçanërisht për periuda shumë sensitive të kombit. Ne mësojmë keq ose aspak për periudën e diktaturës në Shqipëri, por mësojmë keq ose aspak për fatin e Kosovës mbas luftës dytë botërore, ndërsa për fatin e qamërisë nuk klasin fare. Nuk e kuptojnë nxënësit dhe studentët, nuk e kuptojnë pse shqiptarët rrethohen nga shqiptarët. Pse kanë mbetur tokat në Malzi, pse kanë mbetur ajo pjesë e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Janë gjitha këto që nuk i marrin vesh. Dhe ndoshta, ky studim ka pikërisht të qëllim, ose ky rishkrimi historisë, të paktën kemi një tekst unifikuar për gjithë, që të fillojmë të kuptojmë. Pastaj, çdo tekst i historisë është i debatueshëm. Kjo është e pa evitueshme, se mjafton përmendesh emrin e Enver Hoxhës, do të çojnë me mira që janë të përsekutuar. O pikërisht, në radhë parë është e pamundur që të ketë një tekst që të përdoret si referencë për mësime në përshkolla. Domethënë, sidomos kur bëhet fjalë për punime që janë në thelb sensitive, edhe punime që gjallin gjithmonë debat, edhe për cilat nuk ka, s'ka përfatur ndonjëherë një version përfundimtar ose autoritar të tyre. Domthonë nuk ndodh. Domthonë gjëja që bëhet në shkencë është që ti vazhdimisht një punim domthonë rishikohet, domthonë ka punime të tjera, asnjë gjë s'merret si një version, le të themi, autoritar i përshkrimit të diçkaje. Domthonë edhe këtu po flas me terma të përgjithshme
për të përfshirë gjithë punime shkencore, jo thjesht punimet historike. Po aq më tepër ato pastaj, domthon unë s'kam parë në asnjë klasë mësim që kam bërë vetë, domthon këtë apo që jap që të ketë një tekst për ose një version për diçka. Domthon përkundrazi, domthon kur trajtohet një temë, domthon trajtimi bëhet nga pikpamje të ndryshme që shprehen autor të ndryshëm për diçka të caktuar. Pra është ballafaqimi i ideve, ajo që krijon, le të themi, panoramën se si ka ndodhur, se si do mund të ketë ndodhur një ngjarje. E kuptoj, pra janë kjo pra, e tham, pra nuk është shkencë eksakte, duhet ta shohim nga shumë këndvështrime për të krijuar një përfundim. E mira është mos me kriju përfundim fare. Por gjithsesi njerëzit e kanë nevojë që ta vëmë pikën mbi. Prandaj dhe ndoshta Akademia e Shkencave ka marrë këtë iniciativë pikërisht nga kjo lloj nevoje. Aq më tepër që është ajo komedia që zhvillohet në Shqipëri, që nuk e di sa vite keni që nuk e ndiqni, që kur vjen dita e shirimit, ndahemi në dy gjysma dhe kështu me radhë. Gjatë gjithë kohës i zhvillonim këtë intervistë bashkë, më të rishte vëmendje një pikturë që keni mbrapa. Dhe personazhet që kemi brapa ngjajnë shumë Don Kishotit. Dhe nuk e di pse i shkonte gjithë sfondi kësaj bisede. Dhe të mendosh që jam peshkatar në fakt nga Sri Lanka. Po, po, e kuptoj, por kapelja e tyre gjithë kjo me radhë është. Dhe ajo që më bënte përshtypje është që Don Kishotin në Shqip për herë të parë ose të librin e parë ka përkthyer një ish kryeministër i dështuar, që ishte fan Noli. Dhe puna është se si do ja shkruajmë të pjesë atit. Si do ta shkruajmë çështjen e Mitat Frashit, i cili u mundua kur ishte ambasador, kur ishte ministër fuqiplot në Athinë, që të ndërpriste shkëmbimin e çanëve me kolonët grek. Por në të njëjtën kohë zoti Pascal Milo thotë që ka takuar Napoleon Zervën. Ai ishte politikan, do të bënte një negociat. Pra janë gjitha këto të cilat duhet i Këtë me thë shumë bukur. Në fakt janë dhe onë në ratë parë njerë që s'mund të ketë një version për ditë qka. Shë e pak e shumë ajo që po do shatë morë para. Pastaj për rastin konkret për figurat të ndryshme, në marë që s'mund të ketë një vetëm një loj këndvështrimi për ta. Në rastin më konkret për Mitatin, zoti Miro ka përshtyme që ka dhe një sensit loj problemi personal politik me ato se vazhdimisht se merët e një Mitatin. Edhe kjo, do në intervista e fundit që kam lexuar nga ai për Mitatin, më bërë përshtypje sepse më duk më shumë, do në ishe një intervist që më shtetë mbi insinuata, se sa dhe temi mbi fakte, apo mbi përshkrimin e një gjarë. Jo, do të shojmë edhe kontekstin historik të ti takimit pa njohur, që tashmë ata thonë që ne i kemi dokumentat, duhet parë në i kontekst historik dhe duhet parë me qëtësia, dhe mund sepse normalisht pse do bijem në atë kurthin e famshëm pse Padërfishta i shkruante letra duçes. Edhe hajde ta sqarojmë tani, domethënë apo për mbrojtjen që shumë intelektual shqiptar i bën një albanologut të njohur që të merrte pasaportën shqiptare që të shpëtonte nazizmit sepse ishte hebre, domethënë edhe ata i kanë shkruar dhe autoriteteve fashiste dhe naziste, domethënë janë. Pra, një mi e një gjëra, janë drithjet e historisë, në aktivitetin tonë dhe historitë personale, po të shkruajmë jo shumë gjëra në pëlqen të i përmëndim, apo jo? Jo më historinë e i kombi, do më. Pa tjetër. Të falenderoj shumë për ndërhyrjen, do të lëtë flësh, uroj që mos të kesh zakonin tonë që flejmë që në orën 10 të mbrëmjes, se qojmë herë. Tungi dashur, faleminderit. Është një debat i hapur, një debat që në këtë studio ne do ta mëkojmë, do ta vazhdojmë ende, domethënë. Të uroj gjithë mirat.